Skandali i publikuar nga laboratori për korespondencë hulumtuese me naftën për ngrohje, e që në fakt bëhet fjalë për derivate të rënda toksike që janë të ndaluara në vendet e Bashkimit Evropian, si dhe të tilla janë rrepsisht të ndaluara për përdorim, sidomos në mjedise urbane. Në fakt ka shpërfaqur fytyrën e vërtet të këtij pushteti, që dhe me çmimin e helmimit dhe rrezikimit të jetës së qytetarëve, është i vendosur të kënaqë biznes interesat e saj dhe të njerëzve të afërt, siç është rasti me ish zëvendëskryeministrin Koço Anxhushev. Të nderuar qytetar, qeveria e vendit ton, me vetë dije dhe me qëllim përfitimi, ka helmuar qytetarët e saj për 3 vite me radhë. Prandaj e pyesim publikisht kryeministrin Zaev, si është e mundur që me qindra e mira tonelata mbetje toksike të derivateve të rënda të kalojnë në kontrollin doganor dhe askush mos të hetoj këtë për 3 vite me radhë? Cili është roli juaj si njeri i pari qeveris, kur tani më dihet publikisht se ish zëvendësi dhe miku juaj Anxhushev ka ndërmjetësuar partneritetin mes firmës furnizuese Evrotim nga Kërçova dhe Hifa Oil nga Bosnia? Të nderuar qytetar, qeveria e LSDM-BDI në vitet 2018 dhe 2019, kur Shkupi, Tetova dhe Kavadari ishin qytetet më të ndotura në botë, ministri i mjedisit Sadulla Duraku dhe zëvendëskryeministri Koço Anxhushev i akuzonin qytetarët se po e ndotin ajrin si pasojë e ngrohjes me dru. Por sot u kuptua se ata pas kanë qenë dotësit dhe vrasësit e vërtetë të qytetarëve, duke i helmuar me vetë dije me qëllim të përfitimit personal. Koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa i bën thirrje prokurorisë publike që të ndërmerë masa në përputhshmëri me ligjin për skandalin në fjalë, me qëllim të identifikimin e fajtorëve, duke filluar nga kompania furnizuese Evrotim, Drejtoria e Doganave, Inspektorati i Mjedisit, Inspektorati i Tregut, Ministria e Ekonomisë, Ministria e Mjedisit dhe nxjerrjen e tyre para drejtësisë.